Rikonstruksioni dhe mirëmbajtja e çative të objekteve të trashëgimis kulturore është mjaft i rëndësishëm për jetëgjatësinë e tyre dhe shmangjen e lagështirës e amortizimit të këtyre godinave. Për këtë arsye, Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare në Korçë i kushton një rëndësi të veçantë mirëmbajtjes, duke u kujdesur çdo vit për këto elemente. Këtë vit, sipas drejtores Amanda Cici, janë 4 objekte të cilat kanë nevojë për ndërhyrje dhe ku po punohet, 3 prej të cilave në qarkun e Korçës dhe një në Elbasan. Në Korçë është kisha e Shëntriadës, kisha e Muzakajve në Tudas, kisha e Shënmëris në Lubojnë, në fshatin Lubojnë, dhe gjithashtu një punim mirëmbajtje në kishën e Shënkollit në fshatin Voskopoj. Gjithashtu dhe mirëmbajtje rutinë, të cilat realizohen në objektet e tjera, të cilat ka nevojë për pjesën e pikave të shiut, të cilat bëhen mirëmbajtje të vogla. Gjithashtu në Elbasan është shtëpia Muze Konstantin Kristoforidit. Të gjitha ndërhyrjet pritet të përfundojnë së shpejti për të i paraprirë Stinës së Dimrit.